E para, e dyta, këtu brenda supozohet që edhe të kënaqemi. Jo vetëm të kënaqemi. Të kënaqemi është dhe ajo është pjesë e jetës. Po, Ore të kënaqemi më me vërtet më dhe i muhabet me bo me ty dhe një qeshëm më është tri barkas të dy. Jo, po ai ka hallin pse flasim me cepave, he zot na ruaj. Kush flet cepave, më unë edhe kur vjen ai në dhomë unë nuk e ulzoj siç e ulej. Po prandaj pra u kaloj, pse çka kujtove ti që e kaloj tre herë çfarë? Po pse s'e di? Po unë s'e ul zërin, më. E tha lërë lërë në nëpër cepa, po ça duhet ty i herë s'e marr vesh. Ke që kur ka, që kur ke ardhë ti ditën e parë që e ula afër meje, tha ha, shko te Kesi, pse s'e për, pse s'e përdore krevatin me Kesi, thash, unë ta përdor, Po, i thash, Kesi e lirova venin, po ç'lidhje ka, që ditën e parë. E di ça më thoshte mu, ka ardhë ai më godit mu se ka ardhë me, me, me ashtu Selin. Ti herë, ti ishe komplet drejt direksion tjetër, do me thonë, ti anej, do me thonë, Zoti na ruj mend të kres, o zot, o zot, o zot. Ç'punë kam unë me Selin? Kot, more! Lirohu, do me thënë. Po, po ik më mirë është i mbaruar, ma i kupton të hartosh trut me mor me mirin. A ka ndonjë çik? Jashtë, ma merr mendja se është shumë ndryshe, po këtu jere shumë i shpifur. Kështu që mirë të bëj që doj, a se ka... Doj, jashtë nuk e di, se, me sa e mbaj mend nuk kështu dallavere ka qenë dhe në atë kohë. Dallavere, në sensin që, he's funny, mu me ecën muhabeti me të, me thënë drejtën, prandaj nuk, nuk du me afru, sepse pastaj më bi ajo, Si ajo gjëja. A kupton? Siç të ra. Por, prandaj nuk nuk kam dëshirë të afroj fare, sepse vërtet jam mërzitur me të. Edhe më thotë do mërzitesh, rr, jo vërtet.